E, naturisht, po thuaj se është bërë domosdoshme që të mësosh gjuhën angleze, se po thuaj se është gjuha botërore e komunikimit, dhe naturisht edhe këtë kurs prandaj kemi hapur. Gjithsesi, më pëlqen që në të rësinë e përdorimit të emrave, në Shqipëri, ka disa lloj emra që kanë një lloj privilegji. Për shumë, unë kam emrin Agron dhe thuhet se ka qenë mbret i lirisë së hershme. Më vjen mirë. Po ka ca që në momentin që ja përdor, të vjen mirë që ja thua emrin. Për shumë, Fat Bardha, Fat Mirë, Gëzim, e të tjera si këto. Kuptohet por që një gjithsesi që të lidhemi me atë që unë dua të jap si mesazh, si moral, vjen te kjo. Sado që të qeshim, sido të kalojmë vitet, jo 5, jo 10, 50, 555, portokallia dhe humori janë domosdoshmëri për çfarë do lloj populli. Dhe natyrisht, mendoj se vjen një moment kur të gjithë e kuptojmë. Ndoshta erdhi fundi i çfaqjes dhe un kam kënaqësinë tani. Një sekondë, nuk duron dotit, nuk duron, duron një socialistë të deshëm, se dhe 113 mbetën, dhe 113 mbetën. Qëtë, unë po mbyllë qëfajgjen, këmë vjerë modë, shdo ti këtu mërë të lëmë shumë tani. E dhe 113 mbetën. Po, se jemi në miting, tu jemi në portokalli, të lutem shumë tani qatë. Pa da kam ardhur, se portokallia ka rënë shumë poshtë, jo, se smenit qatë huje, që të regojnë prala, pra për qeshu njerëzit. A, ke fjallën për ambasadorin Withers? Nuk e di unë, tjetë, sa gjë. Një ma mirë, po, i lem këto budolladike, qëfar bëhet a ju dhej sytë shpirëtëror, mërë, po, së nanua. Filuan zgjede, thuaj mo, ku po fle? A, më shoko e gronë, tani që i buëm emrin partisë, PSV-n, nuk pysim ne. Jo, ma jo. Po. Po, qëfar qëllim e shkeni me PSV-n? Ne me PSV-n do fidojmë zgjedhjet. Edhe po s'fitoan zgjedhjet, pak të në fitoni Champions League-n. Që Champions League-n, shoko? Po pra, PSV, PS Eindhoven. Po, qa PSV, jo, po Barcelona. Po pra ti se vetë PSV, a tha? PSV 91 që shoka këtë. A, parti politike. A, e kuptova, e kuptova, e kuptova, e kuptova. Mira, tere, për qëfar do qajmë sot shoku qatë? Jo, sot nuk do qajmë. A man se jam ndezur për të qarë sot. Sot ka marru të tregoj një prallë, shoku. A jo, prallë. Po jo se ato prallët e juaja, që tregoj dhe qeshi mileti. Po sot do tregoj një prallë që ju të qani të gjithë. A, prallë me moral? Po! Ashtu, e? Po mirë, ta dëgjojmë një prallë nga qatipi, shere par, do tjetë prallë dhe bukur. A? A tere? Ja, një sekundë. Ta thash që është me të qarë. Të mbjetë për mbjetë. Në ishin tre vlezër. Aha. I madhi, i mesmi dhe i vogli. Natyrisht. Ose dy të mëdhenjtë dhe i vogli. Po. Ky i madhi ishte më i gjati. Ishte dhe si kryetar fshati kuj që i jepte këto lejet për kasolle. A, ke fjallën për e dira, më... Nuk e di unë, ti përmëndirë, më thash që unë. Thash që unë. Po, po, më përqenë për alashe bukur. Kurse i mesmi, vlaj i mesmi ishte më i forti. Se kështë që dhe shtangis. Jo, më jo. Lësë si e kishtë emin. A, ke fjallën për i lirë metën. Këtë përmëndirë, më thash që unë. Po, ti the, a, the lësi, lësë i. Ka kuptove ti? Lësë i pra, lësë i. Ka emri, ha? E kishë emri këj, më e shumë. E kuptova, në regull. Atere vlaj fundit i bjetë jetë qërosi. Jo, jo, ishte Erjon Velia. Së di gjonë, ti e the. Unë e thash. Pa, pa, ti e the. Më shpëtoj, shoka, më shpëtoj. Për ne, mos më nga tërë pravën tani. Të ndimoj? Të trek të avëlezit kishin vetëm i qëllim. Të munim balozin e zi, i thili kishe pushtuar vëndi dhe nuk ikte. E ke fjallë për Berishën? Po si për mëndim në këshu, shoka, kërën, ku e diti? Thash që unë? Jo, jo, kësë thash. Dakor, trikem, nuk ishte Berishën. Të trek të adonin kryftonin balozin e zi. E pa mos më prish prallën mu, aty mi që ndroke prallën. Do më thëmë, ishte Berisha? Bajlozi i zi! Vazhdojmë! Unë gjitë kjoj gjati për të luftuar. Ndërsa burri i mënqur, rindet i larkë, vështronët edhe heshtë, pinë të vërë të kuqe edhe qeshtë. O, pas ka dhe burë të mënqur pralla, po? Kur dori për balë bajlozit kjoj gjati, bajlozi e pa dhe qeshi. Ajo, s'qesh ashtu. Se si qesh bajlozi? Ti e përë, Mustafa! Ajë gjatë! Ti dorë me luftu e me vue, po ti e i tredhur! Në këte moment, dadoja i mbyllë në sytë kalamajve që mos ingjoni fjallë të tila! Po, dërsa burri mënqur rinjtë atje e vështronë të heshte, pinjtë e vështë kuqe edhe qeshtë. Po? Erdi vlaj mesëm! Po? Po balozi i zi nuk i do një farë për para. Se kështë vajtë se kështë një nga to, e kështë tërpëruar një nga to generalot edhe vajtë ta heqi qafe. Si qafe? Ta hitë ashtë dukte. Nga qeveria? Po. Aja kuptova, e ke fjallën për Ylli Pangon. O, përbënda e mërgja unë! Jo, jo, e kam këshu se... Ti e se më shukë. Unë e thash, po mështë prallën pra, unë jam bërna prallës. Po e kuptoj. Pastaj kuj vogli,
Çaj vogli, kjo s'kisha as armas njerës. I vogli, pra. I vogli. Elioni. I doli për balë. Balozit. E i fa. Mjaft, mjaft, o Balozit zi, mjaft, e tha. Ndërsa burri mençur rinte atje, vështronte dhe heshte, pinte vesh të kuqe edhe qeshte. Asa e bukur kjo prallë, na pëlqeu. E kuptove morali kush është? E morali, jo, nuk e kuptova. Nuk e kuptove? Jo. Se kuptove morali? Jo, se kuptova. Tani kush është ky burri mençur se na na çmë? Burri mençur. Kush ishte? Vonon, po nuk haron. Ky është morali. Ky është morali. Po kush është burri mençur se kush është burri mençur? Ja ta thon gjithta. Kush është burri mençur? Edhe një herë gjithë bashk. Portogallia me kaq mori fund. Kaq s'ka më poshtë aty. Ai është burri mençur i Shqipërisë. Ja,